23 jetëreja të lindura në QKUK që nga mesnata e së martës e deri më tani janë banorët më të rinë të Kosovës. Derisa, si pas të dhënave të Agjencisë së Statistikave, për 8 mujorin e këti viti kanë lindur 17.620 foshnja. Por edhe për kundër asaj që në bot ka trend pozitiv të rritjes e natalitetit, në Kosovë rrehet rënje e popullsisë. Vitet e 90-a, një nën ka lindur 6 fëmijë, në vitin 2011 ajo bie në rreth në 2.4, ndërsa në vitin 2021 kjo ka rënë në 1.78. Për drejtuesin ASK-s, Kosova këtë fazë tranzicioni, sa i përket demografisë, po e kalon më shpejt krahasuar me shtetet e BE-s. Emigrimi të rinjve, gjendja ekonomike dhe mungesa politikave të mira sociale, sidomos për gratë, po konsiderohen si faktor kyç i regresit. Vitin 2011 ishin 34.569 të lindur në Kosovë, në vitin 2021 kjo ka rënë në 29.236. Për këtë fakt u shpreh i shqetësuar edhe kryekuvendari Glau Konjufsa në një tryezë të mbajtur e ku potencoi se nga vitet e 80-ta që ishin 2 milion banor, Kosova tani ka 400.000 më pak. E Fatmire Kolçaku, kryetare e Këshillit për Zhvillim të Qëndrueshëm, tha se duan politika tjera për rritje të familjes.